Shkaku i vdekjes së Aida Çajkut bashkë me foshnjën e saj në maternitetin Koço Gliozheni në Tiranë 3 ditë më parë nuk ka ardhur si shkak i neglizhencës së mjekëve, por ndoshta si mungesë një organizimi në momentin e transportit të pacientes. Një gjë e tillë është pohuar për Star Plus nga shefi i shërbimit të maternitetit në Shkodër, Sajmir Selmanaj. Në maternitetin e Shkodrës është problemi diçka i organizuar më mirë, sepse duke qenë spital rajonal dhe duke qenë, domethënë, të gjitha shërbimet të mbledhura në një pikë, gjithmonë mundësia e organizimit është e shpejtë, sepse thirret konsulta, domethënë, me kirurgun, me mjekun reanimator, edhe sigurisht që edhe me mjekun obstetër, domethënë, që bëjmë roje. Kështu që nuk është e nevojshme për shkakun transportimi. Konsulta që është bërë për shkakun në qendrën spitalore universitare, transportimi prapë në sanatorium, sigurisht ka kanë një periudhë gjatë që ndoshta ka një ku për shembull në agravimin e gjenis grus. Mëteja i shton se prej vitesh në repartin e maternitetit Shkodër nuk ka ndodhur të ketë vdekje foshnjore në momentin e lindjes. Materniteti i Shkodrës ndoshta përveç Tiranës materniteti më i mirë në Republikë. Qoftë në aspekt të statistikave, qoftë në mortalitet neonatal, qoftë në mortalitet amtar. Ka 15 vjet që nuk kemi asnjë rast vdekje gruas në maternitet. Paraditën e së hënës në të gjithë Shqipërinë, mjekët e materniteteve kanë zhvilluar protesta paqësore në sensibilizim të kolegëve të tyre, të cilët janë arrestuar në Tiranë.